I ftuari i tretë dhe i fundit për personalen sonte është ai që sigurisht nuk është i fundit për ngarëndësia absolutisht, pasi është një studiues i palodhshëm i gjuhës shqipe, edhe pse ai në moshën 80 vjeçare vazhdon të studiojë dhe të botojë libra për gjuhën shqipe. Profesor Xhevat Lloshi. Mirëmbrëma profesor. Mirëmbrëma. Kënaqësi shumë e madhe që të kam në studio. Ju faleminderit edhe unë që më keni ftuar. Vite të tëra, një jetë të tërë që ke studiuar gjuhën shqipe. Pyetja e parë që do doja të dija prej jush dhe të pyesja është çudia më e madhe e gjuhës shqipe cila është? Çudia më e madhe e gjuhës shqipe është që është një gjuhë europiane. Gjuhë europiane. Të gjithë duan të gjejnë në një gjuhë të veçantë, të pazakonshme të gjuhës shqipe, kurse vlera më e madhe e gjuhës shqipe është që është një gjuhë europiane. Edhe në kuptimin e historisë saj, që është një gjuhë indo-europiane, por edhe në gjendjen e sotme, kështu siç e flasim ne dhe e shkruajmë ne, është një gjuhë që bën pjesë tërësisht në kulturën europiane. Dhe unë mendoj që lavdërimi më i madh që i kam bërë unë gjuhës shqipe është pikërisht ky. Lerini këto gjëra, kërkoni diçka krejt veçantë, krejt specifike. Ore jemi popull europian, bashkë me europianët, kemi një histori të përbashkët me ta dhe për këtë arsye kemi dhe një gjuhë të përbashkët me gjuhët më të zhvilluara, më kultivuara, më të rëndësishme të Evropës. Kjo është një vlerësim shumë e madh në fakt për gjuhën shqipe. Kjo është për mua vlerësim. Mirë, ndërkohë thonë që e ka përjardhjen nga pellazgjistja. Unë e di që ju jeni dakord me. Jo, nuk është se spajtohem unë. Puna është se nuk ka fakte për këtë punë. Nuk ka fakte. Domethënë, në shkencë flitet për gjëra që mund të verifikohen. Tashti, duke marrë një fjalë këtu, një fjalë atje, siç bëjnë disa njerëz, dhe pasaj duke shtrembëruar në mënyrë të papranueshme fjalët e sotme të shqipes, kërkojnë të gjejnë disa origjina. Unë nuk do të zgjatem punë, do them vetëm dy fjali, E para, unë nuk dëshiroj ta pranoj që ne vimë nga pellazët për një arsye thelbësore, sepse në këtë mënyrë ne pushojmë se qeni pikrisht gjuhë europiane, do me thënë gjuhë nga gjuhët indo-europiane dhe pasaj e zhvilluar krahas me gjuhët e tjera europiane. E dyta, pellazgët është një nocion i papërcaktuar. Pellazgët quhen edhe ata që kanë qenë për shembull në Troj, do me thënë 3300 vjetë për para. Kjo na heqë gjithashtu nga këmbët truallin tonë, Shqipërinë. Atëre, nuk do të dalë që ne jemi autoktonë në këtë vend. Ne kemi qenë të shpërndar gjithandej, atëre Shqipëria është një gjë e rastit. Nuk kemi gjë e rastit. Kemi ardhur në bazë të një zhvillimi shumë serioz, shumë të rëndësishëm dhe shumë të dokumentuar, duke qenë këtu pranë në këtë tokë që jemi. Unë do të jap një shembull që mund të duket pak i papritur. Ne i themi ditës së diel e diel. I themi kështu sepse edhe popujt e tjerë europian 2500 vjet përpara kësaj dite i thoshin sepse ishin në periudhën e paganizmit dita e diellit. E diell do thotë dita e diellit. Kështu ka qenë dhe latinisht dies solis. Edhe në anglishtën e sotme ka ngjelur është sun, që day do thotë dita e diellit. Çfarë ndodhi? Në shekullin e 3 të erës së re, tek ne u përhap gjithashtu krishterimi. Krishterimi tek ne ka ardhur as nga lindja, as nga veriu, as nga ju, ka ardhur nga perëndimi, ka ardhur nga Roma. Ka ardhur pas shekullit të tretë. Kur erdhi krishterimi tek ne, ndodhi jo në gjuhën tonë, por në disa gjuhë, ndryshimi i ditës së diel, u quaj dita e perëndis, dita e Zotin. Dies Domini, i thonë në latinisht, dhe prandaj Domenika i thonë italisht. Ose, për shembull, Zoti, greqisht kirje, e diela është kirja që dita e Zotit. Në gjuhën ton ishte ngulitur mirë dita e diel dhe nuk ndryshoi. Me gjithse si shikoni, ka më shumë se 1500 vjet që krishterimi në format të ndryshme sundoi. Do me thënë, si ka mundësi që ne ta kemi ditë e diel në qofë se ne nuk ishim këtu 2500 vjetë për para dhe jo vetëm ishim këtu, por e kishim të ngulitur kaq thellë në gjuhën tonë, sa që edhe qindra vjetë të tjera që kaluan nuk e ndryshuan. Kështu që duket një fjalë e rëndom zakonshme, në tregon që këtu kemi qenë, ku ishim ndryshe që e kishim në këtë ditën e diel, e kishim bashkë me popujt indo-europian, erdhi krishterimi, e ndryshoj të disa popuj, e ndryshoj, por ne e kishim po kështu. Do t'u jap edhe një rast tjetër që të kuptoni pse ky është arsyetim shkencor. Ne flasim sot të themi turku, turqisht, Turqia e tjera. Tani, në gjuhën turke, nuk thuhet kështu, thuhet Turkije për Turqinë.
Si është e mundur, atëherë do të themi që këtë fjalë ne nuk e kemi marrë nga turqit. Duket një çudi, ë? Emrin e turqëve ne nuk e kemi marrë nga turqit. Po nga e kemi marrë. Pse? Atëherë kur u shfaqën turqit në atë gatishullin e Anatolisë, që është Turqia, pjesa më e madhe e sotme. U shfaqën, po e themi me pa thënë me ditë me datë, në shekullin e 12. Dhe ata ranë në kontakt të drejtë për drejtë me perandorinë bizantine. Grekët e perandorisë bizantine nuk e kanë tingullin y. Dhe prandaj, megjithëse ata e quanin vetën turk, ata e quajnë turkos. Dhe turkos nëpërmjet grekëve që ranë në kontakt siç e shikonin në shekullin e 12, kalojnë në të gjitha gjuhët e Ballkanit. Dhe prandaj të gjitha gjuhët e Ballkanit turko e kanë, nuk e kanë. Tani që të kthehemi prapë te njëjta ide. Më në fund turqit arritën ta pushtojnë Shqipërinë. Dhe ndonjë afër 500 vjet. Gjatë 500 vjetëve, turqit ndenjën këtu dhe thanë Tyrk, Tyrkije, Tyrqetje, dhe ne me gjithatë nuk e ndryshuam. Do thotë që prej shumë kohësh ishte ngulitur fjala Turk në këtë formë dhe nuk u bë Tyrk. Vetëm në fund shekut 19, në fillim shekut 20, ca nga këta që studiuan Turqi edhe fillon, dhe kanë shkruar Tyrk, Tyrki, nuk ka. Do më thënë, jo, shikoni, fjala e ngulitur, e diel, Turk, tregojnë që ky popull ka një histori. Në një periud caktuar, është krijuar kjo fjalë, është futur në përdorim, dhe pasaj ka ngelur e pa ndryshuar, pavarësi se ka ndryshuar histori. Do më thënë, ruan në këtë kuptim gjurmët e veta të këti populli, të historisti, të kontakt ti. Ju them edhe një tjetër shumë interesante. Me shumë ju e dini që kemi një qendër të banuar që quhet Puka. E dini pse quhet Puka? Ja. Sepse, përveç rrugës së famshme Egnatia, që niste nga Durrësi dhe shkonte pastaj deri në Selanike, deri në Stambollin e sotëm, ka pasur edhe një rrugë tjetër që niste prej aty dhe shkonte drejt Verilindjes. Dhe prej këtej, dilte deri në Rumani. Dilte deri në Rumani dhe kishte shumë rëndësi për perandorinë romake, sepse në atë zonë, ashtu si dhe në Veri, romakët ndeshin me popujt që i quanin atëherë barbar, së fjalë drejt, pse ata popuj që ishte si barbar, por ishte detyruar Roma që t'i mbronte ato kufi. Dhe për këtë arsye dërgonte atje, për shembull në Rumani, legionarët që kishin dalë në pension, sepse kur moshohesh nuk mund të luftosh me shpatë dhe me shigjet në rrugë, dhe u vendosën atje për mbrojtur kufit lindor të perandorisë romake. Dhe ishte e nevojshme rruga nga Durrësi për të shkuar në Përpuk, në Tropoj dhe për të dalë në Rumani, në Dakin që quhej në atë kohë. Tashti, thash Puka quhej via publica, rruga publike, ishte një rrugë e rëndësishme për të shkuar atje. Në trevën e Tropojës, janë gjetur edhe gurë me mbishkrime latine. Mi po që ndodhi, në fund shekullit 4, në shekullin 5, për andërë romako, pasi u ndanë në dy pjesë, nuk sundon të më në këtë zonë. Atëre, këto zona ngellën të izoluara. Zona e Tropojës, ose po e themi Shqip, zona veri lindore e Shqipërisë. Dhe ka ndodhë një fenomen i çuditshëm. Ne kemi marë nga litinishtja një fjalë e cila është edhe sot në italishtën, që është viritis verde, për shumë Giuseppe Verde. Verde do thot jeshil, i gjelbër, i blert. Mi po ne kemi i verdh për limon, gjurë në limonit. Dhe kjo ndryshim ka ndodhë në të gjithë trevën e Shqipforisve, vetëm në këto treva që ngellën të izoluar, thash, se pasaj vjen me sjeta, mundësit e komunikimit ishën dopt e tjerë, ka ngellur fjala në kuptimi latin. Do me thënë, në Tropoj, i verdh do të thot i gjelbër. Për këtë arsye në eposin që është regjistruar në këto zona, kemi të kfjashin lugjet e verdha, do të thotë lugjet e gjelbra, lugjet e blerta. Atëre, ndodhi një ndryshim dhe të gjitha zonat e tjera të Shqipforisve, dhe nuk ndodhi një ndryshim. Dhe për këtë arsye kemi tashti, gjua kërkon një sistematik në qoftet se në këto zona, lugjet e verdha do të thotë lugjet e blerta. Po i verdhë si thuhet. Dhe atëre, kanë përdorë një fjalë të çuditshme. Është një lule, mali, me 4 petale shumë të ndritshme, me një të verdh të fuqishme. Dhe në qofë se ata duan të thonë i verdh, thonë në ngjyrën e lulës, që do thotë e kësaj lule të verdh. Si shikoni, ka dukuri gjuhësore të jashtëzakonshme. Po në këtë kuptim, për shembull, e dini pse Kavaja quhet Kavaj? Quhet Kavaj, sepse Durrësi ishte një qytet shumë i rëndësishëm në Bregdetin Adriatik, që në kone e grekëve të lashtë, në kone e Romës, edhe për shumë periud, derisa e pushtuan
Turqit. Dhe legionet që vinin, domthonë garnizonet që ndronin, kishin edhe kuaj. Dhe në Kavaj ishte fusha e kuajve, quhet Campus Cavalli. Dhe që këte ka ardhur fjala Kavaj. Dhe prandaj, të gjitha shpjegimet e tjera, me pelazgë, me të gjitha, nuk qëndrojnë. Se shkoni kemi shpjegimit kësaj gjuhë, me këta shqiptarë që rrojnë në të treva, që përjetojnë një histori, një palqyshus e ikin të tjerë vinë e kështu me radhë, dhe gjuha shqipe mbetë, shqiptarët mbetën, dhe na i sillin deri më sot gjurmët e kësaj lashtësie. Shumë e bukur. Shumë informacione, është vërtet shumë vlefshme. Po, t'u them gjëra të tjera. Kjo ishte një gjuhë... Mund të rritë ju dëgjoj pa fund, kështu që... Kjo ishte një gjuhë e vjetër. Dhe ka disa dukuri që na kanë ngelur nga lashtësia. Për shembull, në fushën e foljeve, ne kemi dy forma, njëra quhet habitore, tjetra quhet dëshirore. Këto gjuhë në zhvillimet e mbëteshme, në mjaft gjuhë europiane janë zhdukur, nuk janë më këto forma foljore. Do më thënë, në qofë se do marim fjallë më të thjeshtë, rofsh. Kjo është në mënyrën dëshirore. Nuk ka dëshirore anglisht, frëngjisht ose italisht. Dhe për këta arsye, kjo ka ngelur si një formë e veçantë, shumë e çuditshme duket, por ka qenë edhe në gjuhët e tjera dhe është zhdukur me kohë. Dhe për këta arsye, po të marim në përkthimet e sotme, mund t'ju them që ndodhin gjëra të çuditshme. Për shembull, si do t'i thuash ti në italisht, frëngjisht, ku diun anglisht, rusisht, rofsh? Nuk ekziston. Nuk e kanë. Jo, nuk është. Jo vetëm kaq, po kjo sjell për shembull gjëra të çuditshme kur vjen puna për të përkthyer. Domethënë, do përkthehem nga shqipja në një gjuhë tjetër. Ne kemi shprehje popullore shumë të bukura, të mbështetura pikërisht te mënyra dëshirore. Dhe tashi që nuk i përshtat dot në që nuk një gjuhë duhet tjetër. Të mendosh si do ta bëj unë këtë në një gjuhë tjetër. Ktu del veçantia e shqipes. Si do ta bëj unë këtë? Për shembull, ta zëm, po marim mallkimet. Pjesa më e madhe e mallkimeve dhe pjesa më e madhe e urimeve shqiptare janë me dëshirore. Domthonë edhe rofsh edhe vdekësh, edhe më qofsh, edhe të lafsha e kështu me radhë. Të gjitha këto janë vërtet veçantie e gjuhës shqipe. Por kjo tregon nga ana tjetër se duhet të kuptojmë thjesht. Kjo tregon që kjo mendësi, e cila është një mendësi pagane, ka vazhduar të ngelet e gjallë në gjuhën shqipe. Dhe mallkimet, edhe urimet. Disa njerëz do më thënë i quaj një vlerë të veçantë Shqipës, nuk kam asë një kundështim. Janë të vështira për të përkëthyër, të regojnë veçantë. Por duhet të kini parasysh të gjë, që ne vazhdojmë të kemi një mendësi mjaft të prapambetur në të kuptim. Atëre, si shikoni, gjuha, ruan, karakteristika shumë të veçantë, shumë, por të adini edhe në kohën tonë, do më thënë një vajzë, që thotë më vdekshin të gjithë, nuk e kupton, le të jetë muslimane, krishterë, çfarë do, ajo ka mendësi pagane, sepse kujton që duke thënë një fjalë të tillë, mund të ndodhë realisht një gjë e tillë. Kjo është kurrë s'ka mundësi, pse thash unë më vdek të nëna, si që thonë, vajza do vajzimisht qafsha nëna, kjo s'ka për ndodhë kurrë. Thash, kjo sigurisht është e vështirë për të përkthyer në një gjuhë tjetër, sepse kjo mendësi është zhdukur në ato gjuhë, tek ne vazhdon të jetë gjallë. Dhe kjo bën që të jenë të bukura. Do më thënë, këto formacione të vjetra, të cilat si një mendësi tjetër, një mënyrë shikimi të botës, të përdora rësot, ka një forcë emocionale të madhe. Dhe prandaj, për shumë përkthysit tanë, nuk e kuptojnë të gjë, që në qofë sa e ka thënë italishtë ose anglishtë, përkthejme dëshirore një mëshibë, është e fuqishme. Për këta arsye, për shumë, Noli që ka përkthyer Shakespeare-in, atje ka ato magjistricat me mallkime të tjera. Gjua shqipe je mundësinë të përkthehen ashtu si ishte mendësia në Europë të shekullit e 15-16. Po kështu Ismaili për shembull ka trajtuar tragjeditë e Skilit e tjera. Dhe del që nga ana gjuhësore ne kemi akoma mbeturina të cilat kanë qenë në greqishtinë e vjetër. Me kalimin e kohës janë zhdukur, por gjua shqipe je mundësi për një gjalli të madhe. Po ju marr mënyrën, po e marrë mënyrën tjetër habitore. Edhe habitoria është një gjë e veçantë e gjuhës shqipe. Dhe të regon se si mund të themi ne një gjë, do më duke çuditur që është kështu. Për shembull, ti qenke, pasaj mund vi i miri i keq, kjo ti qenke nuk mund të përkthehet në gjuhët e tjerë. Nuk kanë habiton, e kanë pasurë, dhe është më njanuar. Tashti, kjo habitore, me gjitha të, ka dhe gjerat habiqme gjuhën shqipe. Për shembull, në zonën verilindore, nuk është habitore.
rrëfimi në zonën verilindore bëhet me habitore. Do më thënë, në vënd të thot, u ngrit a ideali, bëjmë rrëfim, u ngrit a ideali që rrëfim. Ata thonë, u ngrit a kja ideali, u ngrit ka, e thonë me habitore. Këto kanë shumë rëndësi edhe për të imësuan në shkollë, sepse duhet të kuptojnë që në këtë rast, kështu bëhet rrëfimi në eposin tonë, kështu bëhet rrëfimi në prallë. Kjo është një veçanti në prallë. Po, është një veçanti dhe duhet shpjeguar që t'i kuptoj në drejtha, sepse në qofë se si a shpjegon ti, a i lugjet e verda i kujton si boj limoni. Shtu po dhe lugjet, pes ka kuptim, ato është një lugjet blerta të gjirë. Gjithashtu, kur thot a ju ngrejt ka ideali dhe gjo këtu, kjo është mënyrë të rëfyri në këto krahina. I dhash këta shëmbuj për të kuptuar se sa komplekse është gjua që ruan gjurëmë mentalitet e tjerë. Mirë, ndërko, profesor, po nëse do t'lasim pak për pastërtin e gjuës Shqipe, sa e pastër është gjua Shqipe? Shikoni këtu, pastërtia gjuë Shqipe është një mitë, është një legendë. Nuk ka gjuë të pastëra. Gjuë e pasë do të thotë që s'ke pasë kontakte me popujtë të tjerë. Gjë që është e pandrejtë. Po marim anglishtën. Anglishtja gjysma është latinishtë. Dhe mua vjen kejtë që edhe në fakultet nuk ku amësojnë. Për shambull, po marim përmënda fjallën santë që dhe thotë djeli. Kjo është e rënjës e vjetër anglo-saksione që vjen nga to që quen gjuhën gjermanike. Gjermanishtë zënë, për shambull. Ta shti, kur vjen puna për të kryuar mbi emri, s'ka anglishtja mbi emri, është nga latinishtja, nga santë bëdhë solar. Marim hënën, moon, është fjallë anglo-saksone. Ta shti, si do bëhet hënor, është nga latinishtja lunar. Lunar. Dhe këshu janë të gjitha, janë me qindra, ndoshta me mirë, unë si kam numruar fjallë, dhe që studentëve të anglishtë, edhe në shkollë të mesme, edhe në fakultet, duhet të mësohet, ore dhe gjoni këtu, që ose si kujtohet një fjallë anglisht, duhet ju kujtohet latinisht, po zdim latinisht, dini italisht, dini shqip, edhe e dini fjallën, dhe do të avini rej që pas kësaj, do të duket anglishtja shumë interesante. Atëre, do të themi pajtë e pruar, gjysma anglishtës është latinisht, dhe asë kusht në Anglin nuk shqetsohet për këtë punë. Jo vetëm kaj, po duhet të dini, një nga arsyet përse anglishtja u bë mbi zotë ruse në të gjithë botën, është sigurisht, sepse ajo përfaqëson pushtetin ekonomik, politik, teknologjik, dikur të Anglisë, sot Shtetet Bashkuara. Sigurisht kjo, por dhe gjuha ka dhënë këtë mundësi. Pse? Sepse anglishtja nuk ka qenë asnjëherë, si i themin e refraktare, do më dhe kundështare. Ajo, në qoftë se gjente një fjalë në Peru, e merte, në qoftë se gjente një Japoni, e merte, dhe nuk e ka provut. Prandaj, duhet hequr nga mendja ideja e pasurisë gjuhës në kuptimin e pastërtisë saj. Këto dy nocione janë të ndryshme. Po gjuha Shqipe, nga i ka pasur ndikimet më të mëdha? Gjuha Shqipe, për këtë arsye, unë ngulkam, është një gjuhë indo-europiane, e cila jetonte në Ballkan. Por, në Ballkan, ajo ka pësuar disa sundime, do më thënë, grek, romak, slav, turk. Në gjatë këtyre kontakteve me popullësit të tjera, brënda suazës e një perandorie, shqiptarët kanë qenë këtu, fakti që ne kemi huazime nga greqishtja e vjetër, nuk do të thot që gjua Shqipe se shte pastër, do të thot që gjua Shqipe ka qenë këtu edhe 2500 vjetë për para, dhe për shambu, për ta kuptuar, ta zëm fjallën lakër e kemi marë nga greqishtja, fjallën... Kemi fjallën mokrë, dini ati mërë. E kemi marë nga greqishtja. Dhe mua nuk më vjen as pak u pse e pas kemi të huaj. Por e të regon që kemi qenë këtu, kemi qenë bashkë me këta popë i këtu kemi qenë. Por, ndërkaqë, gjatë këtyre periudhve shumë të ndërlikuara, merita e madhe e jona është që me gjithë se kemi qenë kontakt me ta, me gjithë se kemi marë shumë fjallë për e tyre, kemi arritur të ruajnë boshtin kryesor të kësa gjuhë, që përbëhet nga fonetika, nga morfologia, nga sintaksa, dhe pjesërisht nga leksiku, nuk ka alfabet të Shqipës. Sepse alfabete realisht në të gjithë historinë njërezimit janë jeshtë zakonisht pak. Për këta arsye, në shekullin 9 para e rësëre, edhe greket, edhe latinët, morën atë që quhet alfabeti fenikas. Ky alfabet fenikas e ka gjithashtu prejardhën nga një përpunim i dikurshëm i hieroglife e egjiptiane. Do më thënë, në Europë, dy alfabete ka pasë. Alfabeti latin dhe alfabeti grek. Nga alfabeti grek, në shekullin 9, me përkëthimit e cilit metodës, u kryuar alfabeti slav. Ta shti, kur themi për alfabetin e Shqipës, në shekullin 15 ose 16, si do shkruaj Shqipëja? O me alfabetin grek, o me alfabetin latin, se s'ka s'kisht e zidhje tjetër.
mund ta themi edhe kështu që disa shqiptar të ndritur, të cilët u përpoqën ta bënin këtë veçimin e shqiptar në alfabet, e kishin gabim. Naum Veqil Harxhi, Kyri lindës i shkëlqyer, sikur ti kishe shkruar me alfabetin latin, do kishte vendosur alfabetin e shqipës që atëherë, ose Hasan Tasini, që krijoi gjithashtu një alfabet. Këto ishin gjëra në kundërshtim me rrymën historike. Ne krijuam alfabete të ndryshme. Disa kanë shumë qef të tregojnë sa shumë alfabete kemi parë. Është budallëk. Ne duhet të themi që kemi pasur shumë pak alfabete, një dy tre alfabete të mbështetura, të alfabet grek, latin ose slav, pastaj u detyruan të na impononin alfabetet, nuk ngeci fare, pa të përpjekje për të na imponuar alfabetin slav. Gjithashtu nuk ka pasur sukses, dhe atëherë ne krijuam një vetë. Tashti, si vjet, kemi 110 vjetorin e Kongresit Manastirit. Kongresi Manastirit i dha kësaj një zgjidhje të shkëlqyer. Krijoi një alfabet të Shqipës, i cili mbështetet në shkronjën latine, por të përpunuara të bëra të përshtatshme për gjuhën Shqipe. Dhe unë përulem thellësisht për para të shqiptarve të ndritur, që unë mblodhën nga gjithë Shqipëria, me delegate nga për Kongresin nga shoqëriet e tjera, dhe na dha një alfabet që edhe sot në epokën elektronike na shpërben në mënyrë të shkëlqyer. Zgjidhja e 1908-s i ka qëndruar një shekulli dhe i ka qëndruar edhe elektronikë, edhe celularët, edhe kompjuterit dhe na kanë lehtësuar. Për shembull, po ju them, zgjidhja që dhan ata, meqense pjesa më e madhe e kompjuterëve janë të përpunuara ato tastiera, është e përpunuar në përshtatje me alfabetin e anglishtes, përshtatet fare mirë për shqipe. Për shembull, anglishtja nuk i quan si shkronja më vetën, për tingu më vetën, e ka së në veçan dhe hën në veçan. Po së dhe hën anglisht, shë do të thonë. Edhe në Shqipë së dhe shë do të thotë, të me thë, thë do të thotë. Do më thënë, në ka bërë që kjo tastierë, me priashtim të asë, e cila fare mirë po deshë të zëvëndsojë të të bë, është e mrekullueshme për të shkruar. Alfabeti i Shqipës është një alfabet europian, i mbështetur të shkronjat latine, por është alfabet i Shqipës, dhe vlen edhe sot e kësaj dite për mrekulli për ne. Mirë, faleminderit profesor. Do doja të ngacmoj edhe me një shprehje popullore. Jam kurioze ta di. Ema e zeqës është majtë thanës, na ka lindur. Tani, një pjesë e mirë e këtyre thanjeve kanë lindur në rrethanat caktuara, në isha caktuara me një familje reale. Tashti, kanë ndodhur realisht, kështu, për shumë mund t'ju shpegojnë, po s'ka kohë në këtë, tasë me këndë gjuar tërsi i pojanit, mund t'ja shpjegoj se nga vjen, e të tjera. Do më thënë, janë nga ngjarje reale që kanë ndodhur në fshat, por kanë goditur përfytyrimin popullor, u ka pëlqyer njerëzve, dhe kanë ngritur për hapur. Dhe kështu është një pjesë e mirë e tyre. Thashë tash nuk do kalojmë te prallat, se duhet t'ju tregoj prallat, por ta dini, janë kjo ema e zeqës ka ekzistuar vërtet dhe ka hyrë në majtë të thanës. Ka një ngjarje të vërtetë, domethënë, ka ngjarje të vërteta, të cilat kanë prekur përfytyrimin e njerëzve, i u zhdukur si një çudi dhe pastaj janë përhapur gjithandej dhe kanë bërë shumë mirë. Shpeshherë ka disa prej këtyre që nuk mund të shpjegohen, se nuk e dimë ngjarjen reale që ka ndodhur. E kuptova, shumë interesante. Por i ka shërbyer komunikimit, ka qenë një mënyrë shpresi që themi ne emocionale, që bën përshtypje, e cila për këtë arsye pikërisht përdoret në raste kur ka një gjë emocionale që bën përshtypje, që duhet thënë në mënyrë. Domethënë, ne mund ta themi një gjë me fjalë të thjeshta, të rëndomta, pa efekt. Këto e thon po të njëjtën gjë me efekt në mënyrën më të bukur të mundshme. Mirë, do të ndalemi në këtë moment edhe tek një lojë së bashku, profesor, pasi nuk është se më lat shumë t'ju bëja pyetje pasi ju i that të gjitha ato që unë kisha ndërmend të pyesja. Faleminderit Denisa. Tani, kjo lojë konsiston në disa emra që janë brenda këtij globit. Dhe do doja nga ju që të më thuje për jardhjen e këtyre emrave. Unë do lezoj emrin e një personazhi shqiptar të njohur. Nuk ka asnjë njeri që të di për jardhjen e gjithë fjalëve të Shqipës. Mirë, ne do mundohemi. Do më thënë edhe për pjekët që janë bërë me emrat të shkëllqyre, si që kemi e qërem qabej, mos kujtoni se mund të zhidhen të gjitha. Disa i kemi zhidhë, disa jo. Sigurisht jo, po kjo është pak me konotacion humoristik kjo loja, është pak edhe që të qeshim. E shumë e mi që si kemi zhidhë, se pasaj zdo ishin me gjuhtarët. Kjo është vërtet. Na duen për të zhidhë, kur do tani? Adi Krasta. Krasta, tani, unë dëshiroj të ju them një gjë për para se të vim të emrat. Ne nuk kemi pasur mbi emra. Dhe për një periudhë të gjatë, në shumë vëndet e Europës, nuk flasë për Kinën, nuk ka pasur mbi emra. Kanë ekzistuar vetëm emrat. Emri, për shambull, më thuaj ti, cili ishte mbi emri i Aleksandrit të Macedonisë? Cili ishte mbi emri i Arkimedit?
cili ishte mbiemri i Piro, se Pirit. Nuk kam pasur vërtet, apo thjesht nuk... Ska pasur mbiemri. Ska patur. Mbiemra ngulitën kur shoqëria ngulitët dhe fillon të ketë nevoja ekonomike, tregtare, juridike për t'i regjistruar qytetarët që të dallojnë njëri prej tjetrit. Dhe për këtë arsye, mbiemrat janë ngulitur shumë vonë. Edhe Perandorin Osmane, Perandorin Osmane nuk kishin mbiemra. Për shembull, marim njerëzit tan, Naimi, çfarë mbiemri ka? S'ka mbiemër, moj. Frashëri do të është nga Frashëri. Nuk është mbiemër. Në veri, në zonët mirëdite e kështu me radhë, e dini si vishin mbiemrat? Ishte emri i babait, emri i gjyshit, dhe këta të dy shërbenin si mbiemër. Por shumë, ndue Nik Pietri, ndue është emri i djalit, Nik është babai, Pietri është gjyshi. Dhe pasaj, kur i linte, ndue është një fëmi, a i quaj, do të vje një emër, mund të quaj, Pietër në duhe... Vetëm zgjate i emër. Po, do më thënë, në di emër të brezave. Dhe kjo ka sjell në gjuhën shqipe një gjë shumë të bukur, që ne i quajmë përbërjen prej tri pjesësh të emrave të njerëzve. Më falë, profesor, se filloj të më punon të imaginata si mund të më shkon të emër im, si mund të ishte emër im. Por shumë, kjo ka sjell, që po kjo sistem të gjendet në labri. Por shumë, Hasan Muqo Stepa, e kemi prej tre pjesës, është po i njëti sistem. Për këtë arsye, tash, ekziston për shembull që krastat këtë qënë emri babaj të adit. Po, jo, është e mundshme që të këtë qënë pararësit e ti në një familje e cila vinte, për shumë, në qofë se ishim në Elbasan nga krasta Elbasanit. Do më në është një sosi Naim Frashëri. E kuptoj. Tjetër. E kuptoj. Krasta. Do më në janë nga një zonë në të cilën ka pasur një zonë toponimi e që qëhet krast. Po, mu i kom Zeqo, Zeqo. Zeqo është nga shkurtimi. Si nga shkurtimi. Po, Zeqiria shkurt është Zeqo. Që do thotë mu i kom Zeqiriaj. është shkurtimi e emrit. E, kuptoj. Sa interesante. Ja, të ledzëm e mërin tjetër. U bëra kuriozet. Po. Recep Qosja. Qosja është fare qartë. Një gjysh i ti ka qenë Qosja realisht. Ska klasë gjë për të që ditur. Unë njërë në klasë me studentët, duke ju shpeguar këto gjera, i thash një vajzën, ishte nga fjeri. E që të bënë sër gjyshe? I thash, ti e kemë bëjemë mi shtaku po, më tha profesor. Gjyshe jytë ka qenë shumë i shëndosh. Nga i diti profesor, ta thotë në bëjemë, i thash. Mi shtak? Mi shtak i mbushur. Këto s'pe lezoj fare tani me këto me këto. Monika Kryemadhi. Kryemadhi është kretë normalë. Me këtë në bjemë, por shumë në kemi format të tjera, por shumë përpichim të shpegojmë edhe buzuku nga ka pasur emrin. Se janë dy pjesë po kështu, kurse krye madhi, kokë madhi, kështu marat ka pafun. Janë kretë zakonshme. Si qështë edhe Recep Qosja. Si, janë kretë zakonshme. Dikush në familjen e tyre ka qenë kështu. Dhe me qenë se... Edhe kanë betur. Sidomos nofkat, profesionet, por shumë Terziu, Roba Qepsi, Samargjiu e gjitha, pa fund janë. Kazazi, di që thot Kazazi. Do të thotë që në familjen të tyre më përpara kanë qenë qëndistarë. Kazazë dhe ishin qëndistarë. Kur nuk do më kështë shkuar, më shkuar mëndja për... Po kështu janë, kanë qëndistarë. Eni Qobani? Po, Qobani, është kreti qartë, kanë qenë bari. Kreti qartë. Kanë qenë bari. Ka dhe një mundësi tjetër, për shambull, një njeri ikte nga një krahin, shkonte një krahin tjetër. Dhe atje i vinin prejardhin e krahinës. Do më thënë, vinte një njeri këtu dhe quhet Avni Gega. Aja aty është Toskë, po familja e ti ka ardhëm, gjyshi, sërgjyshi, ka ardhëm nga një zonë e Gegrisë. Dhe kur kanë ardhëm, ata ju kanë qenë aja në këta Gegët që kanë ardhëm. Qobani për këtë arsye, mund këtë prearën e saj prej vlehëve. Sepse Qobani që është dhe vlehët. Ka shkuar nga një fshat në fshatin tjetër. Edhe i kanë thyrë Qobani. Ata kanë qenë musliman, për shumë, ose ortodoks, edhe ka ardhë dhe kë ose se ka pasu zanat qoban, ose se ka ardhën nga vlejtë. Sa interesantë dhe kam betur. Edhe duhet të gjenë vetë ata se... Liliana Kondakci. Kondakci. Kondak është e pushkës, moj. Atë kanë qenë ata që bënin armën. Kondak të shpjesa e prasme e pushkës. Ata që bënin kondak. Shumë interesantë. Vërtet shumë interesantë.
Më vjen keq që është emri i fundit pasi do doja të shkoja kuriozitetin edhe. Edhe unë çuditem që më ke sjell gjëra që mundi shpjegoj, se mund kishe plot gjëra që nuk i shpjegoj dot. Enver Petrovci. Petrovci, këta tash është, këta janë mbi emri i tyre, jo njeriu. Mbi emri i tyre është me preardhje slave. Po Petrovci. Rënja bazë është Peter. Është Piotr i thon rusisht, Pietro i thon italisht, latinisht, Petro Petraj është në greqisht. Tashti, si kishte emri Enver. Enver. Enveri në trashëgiminë e tij ka pasur dikë që ka qenë i biri i Petros. Po në gjuhët slave i shtohet prapashtesa of. Domethënë Petrov, Jorgo Petrov, do thotë Jorgoja i Petros. Pastaj kjo për t'i dhënë prapashtesën tjetër, ka një prapashtesë të dysh, që është Petrovski. Petrovski, që do thot filani i biri i Petros në të vërtet. I një Petroje të dikurshëm. Sa të thella pas kanë qënë këto punë. Këshu janë të gjitha. Mirë, mbaruam dhe me këto emra, dhe nuk më betet gjithi të profesor, vetëm që falenderoj vërtet shumë për një gamë kaq të madhe informacionesh sa na dhatë sonë, të unë sigurisht që u knaqa shumë, po kam përshtypjen që edhe publikun shqiptarë personale se keni... Njëse, por nuk duhet që ditën nga këto gjera që themon. Pasi janë vërtet, sigurisht, si të thëna dhe të menduar, ata shmi janë shumë vërtet edhe. Ka shumë mitologi, ka shumë legenda në këtë punë tjera. Keni shumë të unë nuk mund të merë me këto, ato janë të bukura për letërsi. Dhe sa mirë që egziste njërës i ju që kanë studuar të punë dhe legendat janë të bukura, sigurisht. Faleminderit shumë dhe njërë dhe me shumë kënaqësi e mbyll personalen time me ju sonte, pasi bashk, dashur miq, do të shihemi sërish javën tjetër ditën e martë në 22:00 të HD, duke ju uruar të kaloni sa më bukur, një javë sa më të këndshme. Natën e mirë gjithëve.